Në katër mujorin e parë të këtij viti, qeveria shpenzoi 15.2 miliard lek në fondet e investimeve kapitale, nga të cilat 3 miliard lek, 27 milion euro, ose rreth 20% e financimit total, shkoi për financimin e ndërtimit të një tuneli të ri në Llogara. Por teksa financimet e qeverisë janë përqendruar në projekte me ndikim të kufizuar, aktualisht rruga nacionale Shkozet-Plepa, që është infrastruktura kryesore e plazhit të Durrësit, golemit e Kavajës, që është qendra kryesore pritëse në vend për turizmin organizuar, aktualisht është gati e pakalueshme. Përveç rëndësisë që ka për turizmin e Durrës, ky aks është strategjik për turizmin e Jugut, pasi ndërmjet tij kalon i gjithë trafiku i lëvizjes nga veriu dhe qendra e vendit, duke u bërë pikë kalimi për pjesën më të madhe të turistëve që vijnë nga Rinasi. Jo vetëm infrastruktura e zonës së Durrësit, por e gjithë qendrës së vendit është e mirueshme aktualisht. Aksi fushë-kryekamës me vetëm dy kursi lëvizëse është bërë gati i pakalueshëm, aktualisht nga amortizimi dhe gropat e mëdha të hapura në rrugë. Autostrada Tiranë-Durrës, mbuluar me arna dhe gropa nga mbikalimi i Rinasit në Durrës, nuk është e denjë për një vend që po renditet në krye të listave për flukset e pritshme të turistëve. Në listën e projekteve që kanë marrë financime dhe për këtë vit u rendit jugu i vendit, përveç tunelit të Llogarës dhe rreth 620 milion lek, euro shkuan sërish në Vlorë për financimet e bypassit dhe financimet e kostove lokale që duheshin për ndërtimin e tij. Këtë vit buxhetor, përveç financimit të kontratave koncesionare, Ministria e Infrastrukturës do të realizojë rreth 12 miliard lek investime në ndërtim dhe sistem rrugësh në akset nacionale të vendit.